sinqerisht jam shumë e lumtur që jam këtu, që jam Durrës e para, i cili është, nuk e di, sërë vi këtu ndihem si në shtëpi, dhe jam emocionuar për këtë mbrëmje në këtë ambient kaq magjik. Shpresoj që të kënaqem me të gjithë, është një punë cilën Ada ka punuar me shumë dashuri. Po të njëjtën gjë jemi munduar të bëjmë dhe ne. Dhe shpresoj që të kënaqemi. Si di, poezit janë të jashtëzakonshme, partnerët janë po aq të jashtëzakonshëm dhe kam emocione, po janë dhe ndihem dhe mirë. Por e